إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Allah së të ndëruar, ne jemi në ajetin e ditë prej surës Hujurat, ku Allah subhanahu wa ta'ala thot, ja ju alledhina amanu, la tërfau aswatakum fauqa sautin nëbi, wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din, an tahbata amalukum wa antum la tashurun. Allah subhanahu wa ta'ala në ajetin e ditë, thot o ju të cilët keni besuar Allahun subhanahu wa ta'ala, la tërfa aswatakum, mos e ngrini zërin e juaj mbi zërin e të dërguarit Allahut, mbi zërin e pejgamberit alayhi salatu wa salam, dhe mos e thirrni atë ashtu siç e thirrni njëri tjetrin, se do t'ju azgjesohen veprat e juaja dhe ju nuk overreni. Në këtë ajet, Allahu subhanahu wa ta'ala na tregon se si duhet të jetë edukata jonë me pejgamberin alayhi salatu wa salam. Në këtë ajet, Allahu subhanahu wa ta'ala na ndalon neve se ne ta ngrenë zërin mbi zërin e të dërguarit. Në ajetin e parë, Allahu subhanahu wa ta'ala na ndaloi në vepra që mos të marrmi vendim para se të merë vendim për nga meri Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe pse e cekëm se më të mirët, di më të mirët, di khalifet, Ebu Bekri dhe Omeri vetëm se san nuk janë shkatruar për shkak pse kanë propozuar para pran për nga merit alayhi salatu wa salam. Para mendojni, do të thotë kja që e para mos mirë një guxim, mos mirë një vendim në gjërat të cilët ka vendos Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. E dita në këtë ajet është që ne mos ta ngrem edhe zërin ton mbi zërin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Në këtë ajet është ndalesë dhe kërcënim, ndalesë dhe vërreqje e fuqishme që mos e ngritni. Dhe ndalesa tjetër, kërcënimi tjetër është se ju azgjesohen veprat dhe ju nuk overreni. E para, kënë dales, të rëpsishme, do të të kujdesu, mos e ngri zërin, e dita, nëse e gran, do të të kërcnim, azgjesohën ve pratuaja, pa marë parasi, sa do që të jenë të madhaja, dhe sa do që të jenë të begatshme. Do të të azgjesohën si mes me pas as një vepër, Allah i na ruajt. Nëse ndarëmi dhe shikojmë, dy thirjet, ja e ju helledhina. Ajeti pa, ke ja ju helledhina amenu. O ju të cënë kënë besuar, mos mirë një vendim, mos ecni, më para Allah dhe të dërguarit e ti. Ajeti dit, o ju të cilit kënë besuar. Dhe thot, dy thirje ju dretohet besimtarve shumë afër një në ambas tjetërës. Pse? Që kur dë vinë dy thirje një në ambas tjetërës, o ju besimtar dhe thot, nga dalë se këtu këna një qështje rëndësishme, do të thot ngritja e zërit, të marrish vendim para Allahun dhe pejgamberit, kjo qenë ka një gjë esenciale e besimit, nuk e në gjëra plotësuese, gjëra esenciale e besimit, nëse ti i merë këta, kërënuar besimin të antë. Do thot që duhet gjdo besimtar të jetë i kujdesshëm, mos të bjerë në këtë kërcënim, që mos ti azgjesohen veprat e ti. Allah subhanahu wa ta'ala thot, wala tajharu lahu bil qawl.
dhe mos e thirrni njërin tjetrin me za ashtu siç e thirrni. Besimtarët do të mos e thirrni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në emrin e tij. Me i thonë, ja, o Muhammed, por duhet të thirët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ata cilësi të cilat i ka thirë Allahu subhanahu wa ta'ala. E ka cilësuar pejgamberi sallallahu, e ka cilësuar Allahu pejgamberin alaihi salatu wasallam. Cilët janë ata? Ja, Rasul Allah, o i dërguari Allahut, o profeti Allahut. Do të mos me thirë o Muhammed. Mos me thonë, ka thonë Muhamedi. Por duhet me thonë, ka thonë i dërguar i Allahut. Kja është që kërkohet prej nesh, thot Mujahidi, rahimullah, thot, la të nadëu nidaën, mos e thirni ju atë, me za, me emër, ashtu si shtirni njëni tjetrin, po thojni, o i dërguar i Allahut, o profeti Allahut. Kja do të thotë, që Allahum subhana wa ta'ala e ka ngritur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nëse marmi dhe i shikojmë ajetet në librin Allahum subhana wa ta'ala, nuk e ka thirë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam o Muhammed në Kur'an. Nëse marmi dhe i shikojmë të dërguarit tjerë, Allahum subhana wa ta'ala i ka thirë në emën. Allahu subhanahu wa ta'ala pejgamberin alayhi salatu wa salam e ka thirr, ya ayuhan nabi inna arsalnaka shahidan, o i dërguari i Allahut, o profet i Allahut, ne ti të kemi dërguar si dëshimtar. Në ajet tjetër thot, ya ayuhar rusul balligh ma unzila ilayka min rabbik, o i dërguari i Allahut, ti trego atë që ta ka zbritur Zoti yt. Na jetë tjetër Allah o thot, ja ejuhel muzemmil, o ti imbështjelur. Na jetë tjetër Allah o subhanu wa ta'la e thrat, ja ejuhel mudethir, o ti imboluar. Dhe do të shiko në qëfar dashurie, në qëfar emra, në cilësi të bukura e ka thirë Allahu subhanahu wa ta'ala Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ku shikon ai mbuluari? Muhammedi alaihi salatu wasallam. Ku shikon ai mbështjellëri? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kush shikon ki o i dërguar? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Do thot gjithë këto thirrje në këto cilësi janë qenë që më tregu pozitën e të dërguarit të Allahu subhanahu wa ta'ala Muhammedit alaihi salatu wasallam. Në Kur'an, kurse pejgamberët tjerë, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka thirrur në emër. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa kulna ja Adam uskun anta wa zawjuka al-janna. I tham, o Adam, jeto ti dhe bashortja jote në gjennet. Ja Adam, o Adam. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, kale ja Nuhu, innehu lejse min ehlik. Tha, o Nuh, nuk është prej familjes tënde. Allahu subhanahu wa ta'ala, tha, ja Ibrahimu, a'rid an hadha. O Ibrahim, shka është mangu prej kësaj. Allahu subhanahu wa ta'ala, tha, ja Musa, innehu ana Allahu l'azizu l'hakim. O Musa, unë jam Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja Isa ibn Maryam, a anta kulta lin nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ja Isa, i biri Merjemës, a ti ju thave njerëzive që t'ju marën për zotra ti dhe nanën tënde? Pos Allahut? Allahu subhanahu wa ta'ala thot, ja Zakaria, inna në bëshiru ka bil gulam, o Zekaria, ne ti të përgëzojmë me një djal, ismuhu Jahja, djali ti ki amër i cilë dhe tjetë Jahja. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, ja Dawudu, inna gjallnake khalifatan fil ardh, o Dawud, ne të kemi ba ti sundimtar në tokë. Përveç se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e ka thirr
në cilësit më të mira Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të thot njeriu besimtari kur të merë të lexon këto ajete, kupton se çfarë pozite e ka ngrit Allahu subhanahu wa ta'ala Muhammedin alayhi salatu wa salam. Që transmeton Hakimi dhe ka bo Sahih al-Bazariu, thot se Ebu Bekri radhiyallahu anhu kur ka zbrit kja jet që mos e ngrit një zërin bizërin e të dërguarit Allahut, i ka thonë ja Rasulallah, ma dhe të flas vetëm se sa të dëgjosh. Me zë jashtë të ullet, jashtë të kufive të ullet. Do të vetëm se sa me dëgjuar. Po ashtu edhe Omer radhiyallahu anhu, momentin ku ka zrit ajeti, ma kanë vendosur që mos të ngritin zërin bizërin të dërguarit. Teri sa kur kanë ardhë delegacionet që të pranojnë islamin, ka dalë para Ebu Bekri dhe i ka mësuar ata se si të flasën me pejgamberin Allahut. Si të ulen, në çfarë forme, të hinë me qetësi, me ngadalësi, me edukat, para pejgamberit alayhi salatu wasalam. Po ashtu e ka vepruar edhe Omeri radhiyallahu anhu, që i kanë mësuar njerëzit se si duan të jenë në prezencën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Përse o vëllezër? Për shkak se kanë kuptuar se ngritja e zërit mbi zërin e Rasulullahit e kanë pa që ka mundësi që asgjëson vepra tuja. Asgjësot namazi, asgjësot haxhi, asgjësot gjihadi, asgjëson sadakaja, asgjëson veprat, që janë vepra madhështore. Me një ngritje të zërit, do të të asgjëson gjithë, do të që çështje ka të bëjë me iman. Në Sahih Buharin, që ka ardhur nga Enesi radhiyallahu anhu, që kur ka zbrit kja jet, ka munguar Thabit ibn Qais ibn Shemas. Kur ka zbrit kja jet, pas zbritje së këti ajetit, Thabit ibn Qais ibn Shemas, ka munguar në meqlisin e Rasulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka varrejt dhe ka thonë, qka puna e ti, një njeri prej sahabeve, ka thonë, une dhe të hullumtoj, dhe të bilaj, inshallah ja Rasulullah. Ka shkuar, njënin nga sahabët dhe ka kërkuar Thabit ibn Qaisin dhe e gjen në shtëpin e ti kokën ullur duke qajt. Dhe i thot ki, ma shë nuk, qka është halli jot dhe derti jot ja Thabit, përse në këtë gjendje je, tha shumë keq, shërë, pse thot se zëri im është i lartë dhe e te i kalon zërin e të dërguarit Allahut. Dhe ka mundësi se janë asgjërsuar veprat të mija dhe rujnë nazat prej banorve të zjarit. I vjen në ki sahabi të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i tregon lajmin e Thabit ibn Qaisit ibn Shemasit. Pejgamberi Allahut i dreton dhe i thot, idhëb i lejhi, shko të aj të Thabiti, fëkullahu dhe thuati, inneke lestë min ehlinar, o Thabit, ti nuk je prej banorve të zjarit, por ti je prej banorve të gjenetit. Kujt i thot? Këti sahabijut i cili është friksuar që mos jenë asgjësuar veprat për shkak zërit të ti të lartë pranë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe vjen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një transmetim tjetër. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ya Thabit, ama tarda an ta'ish hamidan? A nuk don që të jetosh i lumtur? Wa tuqtal shahidan, dhe të vritesh si shahid, wa tadkhul al-janna, dhe të hish në xhennet?" Faqala raditu, jam i kënaqur ya Rasulullah. Dhe nuk e ngre zërin ma mbi zërin ton. Transmeton Begawiu dhe Ibn Mundhiri, wa Tabraniu, wa Al-Hakimi dhe të tjerë, që në ditën e jemamës, dita e jemamës në historinë islame,
është e njohur si dita Riddes, ku ata që kanë lënë fejen Allahut pas dikës së Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Do thot shumë pak kanë bet prej muslimanëve musliman në zaman, pas dikës së pejgamberit Allahut. Në Yemen kanë pas qendrën murtedat, ato që kanë lënë fejen Allahut. Abu Bakri vendos që të lufton ata. Prej personave që morën pjesë në luftën e Yemenës është kanë në Thabit ibn Qais. Komandant udhëhec e kanë Khalid ibn Walidi. Dhe drejtohet ushtria atje dhe luftojnë me murtedat edhe pse kanë pas terenin shumë të përgatitur dhe të fuqishëm. Duke luftuar, Thabit ibn Qaisi e shenë si kurse musliman tërhiqen disa hapa mrapa. Vëren që lufta ashpër e egër, sahabat si kurse ecin pak mrapa, ndalët Thabit ibn Qais dhe i thot Salimit Mawla Ebi Hudhaifës, radiallahu anhu, Allah qofti kënaqur me ta, i thot Wallahi ya Salim, nuk kena luftu qështu në kone Resulullahit. Kena konë madhë guzimtar. Kena qëndru ma shumë. Kena morë sul ma shumë. Kështu nuk kena luftu kur ka konë gjallë Resulullahi. Thabit bin Kajsi me Salimin marën dhe gropon një grop dhe hinë të rinë gjoks. Në dhe dhe nuk e shlen frantin, nuk e shlen pikat e tyre sa tëri se ja dërzën shpirtin Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo do të ka ndodhë pas dhekës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të më realizuar premtimi i pejgamberit Allah, se i tha, a nuk e, a nuk dëshiran, nuk e qef të jetë shilumëtër dhe të vritë shahid, ja pra u vra, u realizuar të regon që wahji shpalje ka ardhë prej anës të Allahut, për nga mërë të alej salatu wasalam. Dhe të hish në gjennetin e Allahut, dhe kjo është realizuar. Pas dhekjes, të Thabitit dhe Salimit, Thabitit radiallahu anhu, ka pas një pazmore, gjyksore të shtrejnët, që e kam veshur gjatë luftës. Pas i është vra, si shehit, thot kalon njëri prej muslimanve, jo prej sahabeve, dhe e merë parzmorën, gjiksorën e Thabitit. Njëri nga musliman që është qenë, ati që ka marë pjesë në të luft, vjen në andër Thabit ibn Qaisi dhe i thot. Thot po të jap një vasijet që ta qësht në vend, dhe ke kujdes që të thuash që kjo është andër, jam në gjumë. Qoje vasjetin tim në vend. Thot se unë e ditën që jam vra, dje, thot gagaluar njëri prej muslimanve, një njëri prej muslimanve, dhe e ka marë parzmorën time, e cila është e shtrejnët. Dhe e ka vendos, e ka fshehur lartë në fund të ushtris. Me një çadër, në të cilën është një kazanë, prej balte, e ka shti parzmorën nën kazan, dhe në kazan ka vendos rake, tesha ati, thot e ati është parzmorja ime. Qot ki njëri dhe dhe tregoj udhëhecit të muslimanve, dhe dhe Khalid bin Walidit. Po ashtu, thot si ta mirë një parzmorën, thot tregoj Ebu Bekrit, Khalidit që ti tregon Ebu Bekrit që kam borç, borçin tim talaja khalifja i muslimanve. Zgjot ki njeri dhe shkon të Khalid ibn Walidi dhe i tregon për andrën që e ka pa, vasijetin që e ka dhanë. Thabiti, Khalid ibn Walidi e për cilë të rendin situatën, e qonë dikan nga sahabët dhe e gjenë atë qadër dhe i hek të eshat prej ati kazanit, e ngre kazanin dhe eshe për zmorën e Thabit ibn Qaisit. Dhe kur shkojnë në Medinë e kthehen, ja tregojnë Ebu Bekrit këtë halë, dhe lan borgjin e Thabitit Ebu Bekri radiallahu anhu. Kjo do thot prej tregon që ata të cilët vdesin në rrugën Allahot janë të gjallë. Para mëndoni i ka thonë, mos me ndo që është andër. Mos me ndo që është andër. Vasjetin që e në vend.
Do të tregon që shahidat janë të gjallë. Për kënë do të në subhanë Allah me u realizu dhe me na treguar neve se atë që ka premtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është e vërtetë dhe është hak dhe ka hyrë në xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Do të nëse marrim dhe shikojmë se çfarë edukate kanë pas sahabët radhiyallahu anhum. Për kësaj kuptohet o vllazër dhe kanë fol ulemant që njeriu nuk guxon që ta ngrerë zërin e tij edhe në xhamin e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Do thot për kësaj kuptohet njeriu kur të shkon në haxh, në umra, në xhamin e pejgamberit Allahut mos ta ngrenë zërin e tij te varri pejgamberit alayhi salatu wassalam. Për kësaj kuptohet që ulemant kanë folë që thonë ndalot edhe kur të lexohet hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam mos të ngritet zëri. Thot El Qadi Abu Bakr ibn El Arabiu rahimuhullah, shenjtëria e të dërguarit të Allahut pas vdekjes është ashtu si kur është qenë gjallë. Do thot nuk ndron asnjë sen. Shenjtëria e pejgamberit Allahut ashtu si është gjallë, ashtu edhe pas vdekjes. Së është ngrit zëri sa qenë gjallë sahabët edhe kanë gjallë pejgamberi Allahut, nuk lejohet të ngritet zëri jonë edhe pas vdekjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mos flas na me dhon ideja ne rujna Zot. Po ashtu kanë thënë sahabët edhe në mezhliset e hadithit të ilmit, kur të lexohet hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në një mezhlis të ilmit, thot e kanë për obligim që ata të respektojnë dhe të madhrojnë dhe duhet të lënë lojën dhe hajgarën kur të përmendet hadithi pejgamberit alaihi salatu wassalam. Po ashtu thot edhe kur të lexohet historia e të dërguarit të Allahut, të lexohet me edukat edhe me qetësi. Pse? Thot an tahbat amalukum wa antum la tash'urun. Thot për shkak që mos ju zgjesohen veprat e juaja dhe ju nuk e verreni. Do këtu është rreziki. Mos flasmi që ne mos me qenë të kënaqur me vendimet e Allahut dhe të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kuptimi që thot Sheikh Salih Uthaymeen rahimullah, kjo është do thot kuptimi që ne jemi ndaluar të ngrem zërin ton mbi zërin të dërguarit dhe të thrasmi atë në emër pejgamberin alayhi salatu wassalam. Pse? Se ka mundësi asgjëson veprat dhe ti nuk e vërren. Nëse është qëllimi ti me injoruar pejgamberin Allahut, me nënçmuar hadithin e pejgamberit Allahut, kjo është kufër, kjo dale prej fejes. Injorimi hadithit, injorimi, nënçmimi i fjalëve të pejgamberit Allahut, kjo është kufër, kjo dale prej fejes. Por është ndaluar që ne mos të bëjmë vepra pa e vërrejt. Se ka mundësi e ka njëriu natyrë që e ka zërin e lartë. E ka natyrë që e ka zërin e lartë. Por njëriu nëse e ka natyrë që e ka zërin e lartë, a është prej atyre që ju prishet vepra e ti apo jo? E ka zërin e lartë. Dhe a lejohet me ngrit nëjherë zërin mbi zërin të dërguarit Allahut? Apo jo? Allah subhanahu wa ta'ala kur ka thonë la tërfa aswate kum fokus sautin nebi, do thot ka vende ku lejohet të ngritet zërin mbi zërin e të dërguarit Allahut. Do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Hunainit i ka thonë Abbasit, mingjës së tij, thirrja Abbas. Do thot thirrja Abbas. Pse me thirr Abbasi? Abbasi radhiyallahu me thirr për shkak se kur hëni ushtria muslimanëve kanë sulmuar mushrikat dhe janë tërhesht një sasi e madhe prej sahabeve. E këtu ka thirr Abbasi, e kanë ngrit zërin më shumë se zëri i Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë në gjendje të luftës lejohet të ngritet zëri. Në gjendje të xhihadit lejohet të ngritet zërin mbi zërin të dërguarit të Allahut.
në gjendje për ta friksuar armikun, lejo të ngritet zëri mbi zërin më shumë më lart se zëri pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe nëse është që polemika një i natshorit që tenton të të muje të ngritish zërin duke polemizuar me ta. Po jo në atë që me nënvlerësuar zërin e të dërguarit Allahut subhanahu wa ta'ala. E pejgamberi Allahut i ka thonë një Abbas, nadi, o Abbas, thirë, ja mashallah ansar, o ju ansar, ja ashabu Samra, ja ashabu Surat Bakara, o ju ansar, që adhan besën për nga merit Allahut, o ju të cilët Samra, do të që adhan besën Rasulullahit në nëpëjman, bëjatë rriduan, që ju keni me vdekur duke mbrojt dinin Allahut, duke mbrojt Rasulullahin, sallallahu alaihi wasallam, ja ashabu Surat Bakara, o ju të cilët e dini surën al-Bakara. Përse o lezër? Kënë sa i Bukhari. Abasi radiallahu anhu kur ka thirë në këta, pëse surët al-Bakara? Pëse ju surët al-Anfal? Pëse ju surët al-Tawbah? Po surët al-Bakara? Për shkak se në surët al-Bakara janë tre ajete që përmenda në surët Bakara. E para, kam min fjetin kalilet in galabet fjetin në këthire bidhnila. Ajeti i parë, sa prej grupet të vogla janë qenë që i kanë mund shumë grupet të mdoja. Dhe me kadal, ku po shkojni? Kthehuni, se ka unë si ju fitojni. Ndash se jeni më pak. E ajeti tjetër cilës, walmufu në bi ahdihim idha ahadu. E të cilët e përmbushin premtimin kur e japin. Sahabët e kanë dhënë premtimin, po, do të surat, jo kujtohon, që premtim, që keni me mbrojt Rasulullahin, keni me mbrojt dinin Allahit, ju keni vendosër për atë, keni folë për këtë. Ajeti 3, wa minan nasi men yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Ko njerës që sakrifikojnë vetëm për të fituar knatësin e Allah subhanahu wa ta'ala. Kuptuar se ka thiro ju të surës Bakara? Dë thot se nata jet tregon që pak mujnë me mund shumë. Nata jet ke premtuar, premtimin e zbatojnë ato që premtojnë vend besimtar. Dhe ata të cilët sakrifikojnë gjdo sen me knaqë Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Abbasi, thot kure kanë dëgju zërin, a dini se ka pas zërin Abasi radiallahu. Thua që 8 mili lartë është dëgju, lartë, 8 mili. 8 mili thot 1 mili i ka 1609 metre përfërsisht. 1609 metre. A 8 mili, a fërsisht 8 mili. Para mendoni shtash kur ka thirë, kanë dëgjuar. Do të shikoni qëfar strategjia, qëfar edukimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në realitet besimtari duhet të jetë çdo herë i zgjuar dhe të jeton me jetën e Rasulullahit. Do të sahabët janë tërhek, apo për shkak sulmit që u ka ardhur paprit. Janë shpërnda. Jetë pejgamberi Allahut me disa prej sahabeve. Abbasit radhiyallahu anhu i thot thirrja Abbas. Do thot kur dështon lufta fizike, atëherë duhet të aktivizohet ajo mediatike. Do të dështon në atë aspektin fizik, aktivizohet ajo mediatike, të vidësojnë njerëzit. Ka dalë, prit pa, ku jeni të shku? E këtu, sahabët jenë tërhek fizikisht, për nga meri Allahot, me njerë i thot Abbasit, thirja Abbasit, kjo është mediatike, o zënë, që thratë, ja kujton mirësit Allahot, ju që premtuat, ju që dhatë besën, ju që lezëni Kur'anin, ju që dhëni dinë Allah, ju që dhëni gjennetin, ju që dhëni firdosin, ju që dhëni tjeni me Rasulullaj, ju që dhëni të shifni Allah, në ditë në kiamet, ju, atër këdan, kështu letë nuk shkanë pa sakrifiku. Thot Abasi, zëri vetëm si e kanë dëgjue sahabet, janë këthije minjëherë të Rasulullaj, ashtu si që këthehen devët e vogla të nona e vetë. Ashtu baktit si për
për nanën e tyre, thot atë shpejt, thot, janë këthije, do thot, të sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A kuptuat? Do thot, çfarë kënaqësie, çfarë bindje që kanë pas para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë edukate sahabët radiallahu anhum. Transmeton se Abasi radiallahu anhu, atë zërin e madh që ka pas, o vëllezër, thonë që kur ka vikat, edhe ujqve ju ka plas tamtha të idhtit në luks, në bark. Ujqve, për miruj dhanë, baktit, ju ka plas të idhtit në bark, ujqve. I kanë thonë, djalit të vetë Abdullahit, për kanë thonë, për deleve, as ju ka plas të idhti në bark, thët jenë kalit me zërin e Abasit. Dhanë që i ka rujt, jenë kalit, për ata shkon rahmet, kurse për ujkin i ka plas. Tilfti, para mendojnë, o Lazar, kjo është dhe thotë prej mrekullive, prej mirësive, që ja ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe thotë në këtë forma, përshë, në luft, në gjendje lufte, në san, dhe thotë lejohet të ngritet zëri, që thotë që të shkoje mesazhit të veshi i ushtarve. Tjetran, ai që është i natëqor në polemik, këtëdhën, kur kanë artë njerëzi, kanë luftuar dhe kanë shkruajt poezi kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Hasanit, Hasan bin Thabitit, uhjum, sulma, ja Hasan, sulma, ja Hasan, dhe dhëtë kundërshtoj mushrikat me poezin të ande se Gjibrili është me ti. Këtu dhe thot, e kanë ngritë zonin Hasanin radiallahu anhu, para pejgamberit Allahut me poezin e ti ka thonë. Dhe thot, ja u ka këthi me poezi. Anë atje, që thamë, që më zdalen, të japën propozim para Allahut dhe para pejgamberit alayhi salatu wasalam. Kurse në këtë mënyrë, ato kur kanë sulmuar me poezitë e tyre, pejgamberi Allahut çka? I ka thonë dritën e gjelbërt, ja ka dhonë Hasan ibn Thabitit, tash sulmo Hasan, se Gjibrili është me ti. E në këtë formë, Allahu, njeriu, kur të marrë dhe të kupton fjalë të Allahut, se çka na ka mësuar Allah subhanahu wa taala, atër besimtari ndalet. Edhe ne prej kësaj kuptohet që edukata duhet të jetë me pejgamberin Allahut. Mos të ngritet zori para hadithit, mos të ngritet gjatë ligjëratës, mos të ofendohet, mos të lihet anët fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të marrë të respektojmë fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu pastaj hin edukata me librin e Allahut, edukata me ulemant, edukata duke marrë mësim e kështu me radhë. Pse? Se ulemant janë trashëgimtar të pejgamberëve të Allahut. Ulemant janë davetxhit, janë trashëgimtar të dinit Allah subhanahu wa ta'ala. Në këtë forë në mëson nëse si duhet të jetë një besimtar, si duhet të marë ilmin dyturin, ai i cili e mëson fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Si të jemi gjallë, vazhdojmë me ajetin e tretë, inshallah me lejnë Allah subhanahu wa ta'ala të surës Hujurat, dhe shumë se Allah subhanahu wa ta'ala si i ka sprovuar zamrat e besimtarve. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu të nabonë për i tyre, që zbatojmë dinin Allah subhanahu wa taala dhe lutim Allah subhanahu wa taala që Allah të na dëshiron Kur'anin dhe Sunetin në zemrat tona. Allahu ju ndëroft, Allahu na bashkon në xhenet e Firdaus. Allahu ju shpërblet. Selamun alejkum.